çfarë bëhet, cilat janë traditat për ditën e sotme? Si përkujtohet kjo ditë? Sot praktikisht brenda kishë jemi në atë periudhën që quhet ose më saktë faza heshtjes. Nga marimi meshës së djeshme deri në vigjiljen në kishë, në liturgjinë e saj, në dimensionin shpirtënor karakterizohet nga një heshtje që i paraprin ose domethënë shoqëron atë heshtjen e varrit të Krishtit. Sot është e prandja e madhe, prandja e shenjtë me cilën praktikisht ne përkujtojmë vdekjen e Krishtit. A është e vetmja ditë në gjithë kalendarin tonë liturgjik në cilën nuk kremtohet mesh, por thjesht kemi atë që quhet ndryshe adhurimi i Kryqit, ku jemi të ftuar të meditojmë, të kontemplojmë këtë mister të jashtëzakonshëm që është, siç është vdekja edhe kryqëzimi i Krishtit. Do të thotë kemi të bëjmë me një eveniment i cili definitivisht ka ndryshuar historinë njerëzore, pasi praktikisht vdekja e Krishtit do të thotë që ma vdekja nuk është një limit për njeriu. Përballë kësaj njeriu nuk duhet më jetë i friksuar, nuk duhet më jetë i kufizuar, por pikërisht duke shikuar këtë vdekje e cila është një vdekje triumfuese, pasi të dielën do të kremtojmë gjallën e Krishtit, atëherë ne mendojmë, kuptojmë dhe kremtojmë një fenomen të jashtëzakonshëm që vetëm krishterimi ja përcjell botë. Do të thotë që njeriu nuk jeton për me vdek, por vdes për me jetu. Ajo që në mitologjinë greke, në pjesën e ndryshme të religjioneve tjera ishte të merr edhe një farë kufirit për balë të cilet njeriu duhet friksohej, duhet limitohej. Tashma me vdekjen e Krishtit futëm e një horizont të ri, në të horizontin e rinqaves dhe dritës, dhe në një farë mënyrë në një dimensione, një dignitetit të ri e të jashtëzakonshëm për personin njerëzor. E kuptam. Veza duket se është simboli i Pashkëve. Pse? Pse pikrisht veza? Veza e kuqe. Në fakt, nëse shikojmë traditën e lashtë të krishterë, janë disa nga simbolet që karakterizojnë festën e Pashkëve. Për shembull, nëse referohen atë pjesës po themi oksidentale, janë qoftë edhe kolomba, e që quhet kolomba de la Pascua, apo dhe shumë tjera. Por në fakt ajo që, si që thate dhe ju ma përpare në mënyrë të drejtë, që një farë mënyrë të personifikon të mamë festën e Pashkëve është veza, veza e kuqe. Në fakt, që në antikitet njerëzit, edhe mënyrë të veçantë për shtenë, të kanë pas një dituri tja, është në kuqe përsa e përket dimensionet simbolik që mbajnë në vetë vetë e veza. Përshë edhe në që flasim nga pjesa biologike, dhe përshë nuk jam unë ekspertë, por në fakt, veza është ajo të mamë që është një qelizë, dhe të është simboli jetë, prej saj lindë, burën, ajo jeta e cila dhe në thanë duke dalë nga ajo gjoja, se themi ne triumfon për qile, për të lëzu. Praktikisht në përmjet vezë që është simboli jetë, ku kryon jeta është simbolizum Krishti, në cilin egziston jeta e vërtet. Besimi në cilin largon vdekjen edhe e orienton njëri unë dret një horizontit të ri, që është a i vdekje, e jetës dhe jo i vdekjes. E kuptaj.